Jemi rikthyer shikues kështu bashkë dhe është koha për të zhvilluar edhe bisedën tjetër të radhës. Me që rast kemi për të kuptuar më tepër detaje rreth gizit, si gjithmonë me projekte të veçanta dhe të ndryshme prej tjetrës. E kësaj radhe do t'jetë një konferencë e nivelit të lartë, që ka të bëjë me mbrojtjen e mjedisit, mirë po përveç kësaj ka edhe shumë detaje të tjera, cilat ne do i zbulojmë bashkë me të ftuarin, Eva Sulje, cila është prej gizit, si dhe Bruno Neziraj që e kemi tashmë përkthyes. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhi. Mirëmëngjesi. Si fillim kisha nis prej konferencës, pra së ngjarjes më të fundit për idenë e saj dhe konceptin gjithëpërfshirës që e ka. Yes, I think the reasons for having a conference like that can be very simply illustrated by, for instance, this morning when I think all of us who were heading towards Kosovo could see the orange stripes in the sky and the traffic has been worse than usual. These are exactly some of the topics or some of the things resulting from issues that need to be discussed in Kosovo. As well as in the world, these are currently very, very acute topics due to global warming, etc. And the importance of this specific event is to bring the different actors together, to bring the different, for instance, the policy making, as well as the local implementation, the civil society, as well as academia, bring in foreign expertise, and to discuss this jointly. Arsyet të shumta që qëndrojnë prapa në organizimit të kësaj ngjarje mund të ilustrohen thjesht me ditën e sotme, siç ishin në gjendje ta shohin të gjithë ata që sot ishin duke shkuar në punë ose në vendet ku shkonin. Në mëngjes mund të vrenin ato vijat e ngjyrë portokalli dhe trafik që duhen diskutuar gjithë vetëm Kosovë, por anë mban botës dhe që ka të bëjë me ato çështje me të cilat ballafaqohemi ne gjithë anë mban është pra çështja e ngrohjes globale dhe të ndryshimeve klimatike, ku duhet lidhur të gjithë personat për të marrë me këtë çështje, siç janë aktorët të ndryshëm, organizatat e shoqërisë civile, pastaj hisedarët të tjerë, siç janë akademikët, qeveria dhe të gjithë palët tjera të interesuara në këtë çështje. E ndërlidhet pikërisht me përditshmërinë edhe ditën e sotme kështu konkretisht. Si është menduar që të jepet ajo rrjedha kryesore e kësaj konference, me qenë se prapë e përmendim diçka që është shumë aktuale dhe përditshme në vendin tonë? Important to our country. The main ones, The main reasons or goals of the conference. Yes, well, one of the goals of the conference is definitely exactly as was just mentioned, to bring the different actors together to discuss these topics in the first place. But this, of course, has different levels where we want to or hope to have some results. One is in the decision-making levels to actually make Kosovo be in a better situation in terms of actually acting towards all of these issues, environmental issues. On the other hand, of course, we also hope that this will bring about more awareness among the general population about environmental issues, and that also would result in action. And that also in many levels, on the one hand, on quite personal level, that people would switch off the light when they're not in the room, etc. Smaller things, turn off the engine when stopping the car and going for a bakery, smaller things like that. But on the other hand, also that with greater awareness of environmental issues would come this joint action to ask for accountability, to hold the decision makers accountable for actually changing the situation in Kosovo regarding environment. Pra një nga arsyet kryesore që qëndrojnë brapa kësaj është, siç e thamë herët, mbledhja e të gjithë hisedarëve që u përmendur më herët në një tryezë të përbashkët për të diskutuar në nivele të ndryshme lidhur me këtë çështje, siç janë nivelet vendimorëse dhe nivelet të tjera, po lidhur me çështjet ambientale dhe vetë ambientin, por po ashtu edhe në nivele personale që të ngritet vetëdia e njerëzve. Pra thjesht që kur nuk jemi në dhomë të ndalim dritën ose kur dalim nga vetura shpejt e shpejt për të blerë diçka për diçka që të ndalim motorin e automjetit dhe gjëra të ngjashme. Pra me fjalë të tjera për të ngritur vetëdijen e të gjithë qytetarëve që të kërkojnë veprim dhe që të kërkojnë llogari nga personat që janë përgjegjës për të marrë me këtë çështje.
Shumë mirë që po niset prej rasteve kështu konkrete dhe të përditshme që I kemi gjithmonë. Mirë po kisha dashur me ditë se sa edhe si është menduar që të ketë ndikim kjo konferencë, meqense se po diskutohet për nivelin e lartë kështu. Impact on from this conference, since we're discussing about top levels of government dignitaries and state. Well, I think the discussions in the conference are also quite practice-oriented. They're discussing, first of all, very practical current day issues. So maybe to introduce a little bit what is going to be discussed this year, we have, first of all, within this 7-day week, we have 3 days of high-level conference. And within that, the first day we will be discussing regional cooperation and environment, because, of course, environment is not something that you can just border up with a country border, but it is something that actually has cross-boundary influences, impacts. So we're talking about cross-border cooperation and have also some policymakers from neighboring countries here. So together with them, obviously, to start this dialogue, the impact and the expectation, the hope would be that this dialogue continues after this conference. So this is, for instance, one. I will let my colleague here translate in between. Pra, siç dihet, kjo konferencë është një konferencë shtatditore dhe në 3 ditët e para kemi organizuar një konferencë të lartë me hisedarë të niveleve më të larta për të diskutuar çështjet më të rëndësishme që kanë të bëjnë me ambientin, por duhet të theksojmë që çështjet ambientale nuk janë çështje që shtrihen vetëm brenda një vendi, pra gjatë këtyre ditëve kemi organizuar takime të nivelit regional, ku do të bisedohet lidhur me ndikimin ndërkufitar të ambientit dhe sa për të diskutuar këtë çështje duhet të merret parasysh edhe bashkëpunimi ndërkufitar, prandaj kemi mjaft të ftuar dhe pjesëmarrës nga vendet e rajonit ku flitet lidhur me ndikimin dhe të gjitha ato që mund të prekin çështjen e ambientit. Kur po flasim për mbarvajtjen e ndoshta krejt konferencës kështu deri në fund, për pjesën e pjesëmarrësve, përveç atyre që do të jenë prezente dhe do të ndajnë, po them, detajet kryesore dhe atë ndihmën kryesore që munden me ofru për tema të tilla, si do të qëndroj pjesa e njerëzve që do të jenë pjesë ose kanë mundësi që të kyqen direkt në tema të tilla. Directly into this conference and into the week. Yes, absolutely. Maybe I will just add up to the last question that I think what we're definitely hoping as a result from this conference is to identify some of the sore points, so to say, and some of the things that maybe today haven't been discussed as much as they should be, and to address this in all of the levels, but also particularly in the policy-making level. So that would be the hope for us for the high-level conference. But exactly as you say, this year we have been taking a course to also expand Kosovo Sustainable Development Week more towards the public awareness also. So apart from these 3 days of high-level conference, we have various different public awareness activities. Altogether, we have about 15, and on top of that, also in collaboration with some other organizations, there's even more happening at the moment these weeks in Kosovo on the topic of environment. And these awareness raising measures, they're varied, as I said. I mean, they vary from activities with children to public lectures, to workshops, to public film screenings, to all sorts of different kinds of things. And we hope that out of that, exactly the environmental awareness among the general population, in order to take action on a personal level as well as hold decision makers accountable, will improve. Pra vetëm sa për të shtuar edhe pak lidhur me pyetjen paraprake, neve që të shpresojmë që gjatë këtyre ditëve shpresojmë të identifikojmë të gjëra të tjera të cilat ndoshta nuk kanë mbuluar gjatë takimeve të mëparshme, por po ashtu edhe kemi pas parasysh që të përfshijmë më shumë këtë herë edhe të zgjerojmë fushveprimin edhe ndaj publikut të gjerë. Prandaj neve vetë kemi organizuar 15 ngjarje të ndryshme, por gjithsesi ka edhe shumë ngjarje të tjera të cilat do të zhvillohen gjatë javës në Kosovë lidhur me këtë temë dhe për masat që do të mund të ndihmojnë në ndryshim që nga niveli personal dhe nivelet e tjera të ndryshme, organizimet të ndryshme që mbahen janë ligjërata, pastaj ligjërata për fëmijë, shfaqje të filmave dhe aktivitete të tjera të ndryshme që do të zhvillohen gjithandaj vendit.
Përmendje edhe formën praktike që do të jetë pra pjesë e konferencës, përderisa sapo mendon që ka ndihmuar ndoshta kjo në rregullimin e çështjeve të tilla që kanë bënë me mbrojtjen e mjedisit. Related to environment. I think it will, in the essence that, first of all, we need to establish a dialogue. So if there are certain topics that at the moment might be more uncomfortable to discuss, these are exactly the ones that in a conference like this we would like to bring up. And also with some foreign expertise, we have experts from the region, but as well as from some Western European countries coming in to give their input in terms of how these processes were done. So for instance, how recycling was started in other countries, what were the challenges and how these were overcome. And to share this experience with our local level actors here in Kosovo and our policymakers and our civil society, I do think that this definitely contributes to their to finding new ways how to approach the issues, but primarily to keep the dialogue up, to discuss these topics and keep them in the awareness of public as well as decision makers. Pra, në thelb, kjo konferencë duhet të shfrytëzohet për të ishtjelluar ato temat e cilat ndoshta ju duken të pëkëndshme njerëzve dhe këto janë ato vende ku mund të iniciohen dhe të diskutohet më gjërësisht lidhur me këto tema. Po ashtu në konferencë do të kemi edhe ekspertë të ftuar, kemi edhe nga rajoni por edhe nga perëndimi, kështu që ata do të flasin lidhur me çështje të ndryshme dhe sfida të ndryshme me të cilat janë ballavaçuar ata në vendet e tyre. Një prej tyre është edhe vetë riciklimi dhe të gjitha ato që ju kanë dalë atyre gjatë rrugtimit të tyre për të zhvilluar këtë çështje. Dhe është e rëndësishme që të kemi këta dhe në prezencën e hisidarëve të ndryshëm se që janë përfaqësuesit të institucioneve, pastaj shoqërisë civile dhe të tjerët që të kenë mundësinë të diskutojnë dhe të dëgjojnë nga eksperiencat e tjerëve lidhur me këtë çështje. Përshta për të përmendur edhe këtë përfaqësues specifikat kryesore që do të jenë kuadër të konferencës, kosgjatin dhe detajet e tjera që ndoshta si përfshin. So, as I said, the conference is 3 days. We have various topics. The first day focuses on regional cooperation as well as environmental governance, which is very important in order to actually make all of the policy decisions implemented and make them, to be seen through. Our second day is focusing on energy topics, energy efficiency primarily. And on the third day, there are 2 topics which are circular economy, meaning going from waste management to recycling to actually reusing resources and not letting them go waste or export them to unknown places. And the second half of the day is talking about urban development, which also in the rapidly growing cities of Kosovo is an issue of various multiple sides to this. And also on the third day, in parallel, we will have another event on also energy transition. So we're talking quite a lot about energy topics, energy efficiency, energy transition. We're talking about moving from coal to renewable energies, which is taking place worldwide, and which is a very necessary step in order to also combat climate change worldwide in every country. Kosovo as well has its role to play there. And we're also talking about a bit more generally, or let's say, issues that are not as much maybe on the decision makers levels, but also on in people's power, like the urban development issues. They affect people even more maybe directly on a day-to-day basis. Pra, si që thashë dhe më herët, konferenca është 3 ditore, në ditën e parë theksi është në bashkëpunim rajonal dhe qeverisje ambientale. Faktikisht që është shumë rëndësishme pasi me qeverisje ambientale mundohet zbatimi dhe përcjellja gjitha atyre punëve që janë para për të zbatuar. Ditën e dytë fokusi kryesor ka qenë energjia dhe në fakt më saktësisht eficienca e energjisë, ndërsa në ditën e tretë ajo ka qenë ndarë në disa fusha, ashtu quajtura ekonomia e qarkut, që nënkupton përdorimin, riciklimin dhe pastaj ripërdorimin e
gjërave që i përdorim, e jo si që ndodhë shpesh të eksportohen ato diku tjetër, apo të vetëm të hidhen. Një tjetër çështje e rëndësishme ka qenë edhe zhvillimi i shpejt, me zhvillimin e hapshëm të gjitha qytetet në Kosovë, është një temë që është e kohës dhe e duhur për vendin. Pastaj një tjetër çështje ka qenë tradicioni i energjisë, dhe siç mund ta vreni është energjia në fakt ka qenë në fokus të këtyre ditëve, dhe një nga temat që shpreh në këtë ka qenë edhe largimi nga thëngjilli dhe përdorimi i burimeve të ripërtritshme të energjisë. Edhe Kosova, edhe gjithandej botës duhet të shikohet të mundohemi të mbrojmë ambientin më shumë, duke u larguar nga përdorimi i burimeve të këtilla, dhe po ashtu edhe një temë tjetër ka qenë që ndoshta nuk është as shumë e rëndësisë vendimarrësve, por ka qenë edhe planifikimi dhe zhvillimi urban. Me qenë se i përfshirëm këto gjitha dhe secili aktivitet lidhet pikërisht me përditshmërinë e njerëzve në vendin tonë, do ta krejt përfundet edhe një mesazh që ka për të përcjellë për qytetarët. Yeah, this is a challenging one because I think there are very many places where each of us can make, on an individual level, a difference. So the message would be to do as much as each of us can to, for instance, separate our waste, even if there isn't a service yet, but there are, for instance, informal waste collectors who also separate, make their life easier, to switch off the light when you're not in the room, to not keep on the engine, all these little things that I already mentioned, to do what best we can in order to actually make Kosovo more environmentally sustainable, and to also give a more safe future to the future generations, to our children. And I think everyone can see it already. Climate change is affecting, for instance, all of us already today, and it will kick in more and more during our life. But I think our current action, immediate action now, is particularly important also when we look into towards the future generations. And Kosovo having such a young population, I think we all have someone we care for and we want to give a better future to. And one last thing I would like to say, Kosovo Sustainable Development Week would not be possible if it wasn't for the great effort of 6 equal implementing partners, which are the Ministry of Economic Development, Ministry of Environment and Spatial Planning, the GIZ and the European Union Office in Kosovo, and then from the civil society side we have the Balkan Green Foundation and the Institute for Development Policy. And yes, I think this has been a great joint effort. Pra, pyetja që është pak sa më e vështirë, por kisha thënë që neve të gjithë duhet të zbresim në nivelin individual dhe të mundohemi vetë diçka të bëjmë lidhur me ambientin. Janë mësira siç është për shembull të ndajmë mbeturinat, edhe pse e dim që ende nuk ekziston shërbimi i mbledhjes së mbeturinave të ndara në Kosovë, por e dim të gjithë që kemi persona që merren me